Horoskopi ditor për ditën e njëjtë 1 prill 2021. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin tonë të YouTube-it në Publi Alp duke bërë subscribe. Dashi. Të lindurit e kësaj shenje astrologjike duhet të shmangin vendet publike dhe shumë të populluara. Ka gjasa që duke qenë mes të huajve, mund të humbisni sendet tuaj ose të bëheni dhe viktimë e një mashtrimi. Atmosfera e përgjithshme e kësaj të ejteje do t'ju mbush me pozitivitet. Demi. Mund të mendoni të ndryshoni fatin tuaj profesional. Kjo këshill vlen mbi të gjitha nëse nuk keni të kënaqur me të ardhurat tuaja, karrierën apo dhe anën profesionale. Shmangni persona që tentojnë të ndërhyjnë në botën tuaj të brendshme. Binjakët. Për këtë shenjë astrologjike do të bëjmë një parashikim të detajuar nga astrologu italian Paolo Fox dhe portali Publi Alp, ku thuhet se binjakët mund të kenë një udhtim të këndshëm nesër me familjarët e tyre. Megjithatë, kjo gjë do t'i ndërlikojë pak planet e tjera dhe shikoni anën e mirë të kësaj gjëje që po ju ndodh rreth jush. Ka gjasa që t'ju ndodh një koincidencë misterioze, por do të hedh dritë në një çështje të rëndësishme në jetën tuaj. Gaforia. Nëse një person interesant ose një projekt i pazakont mund t'ju maknit gjatë kësaj dite, ka mundësi që një person në fjalë të vendos për të ardhmen tuaj të afërt, përndryshe kjo ditë do të jetë e zakont, kushtojnë më shumë rëndësi mirëqenies suaj. Luani. Luanët mund të jenë pak sa të dëshpëruar ditën e nesërme. Arsye për këtë do të jenë disa probleme të vogla në botën tuaj profesionale, mungesa e vëmendjes nga seksi i kundërt ose mungesa e vetbesimit. Bëni gjithçka që mundeni për të kaluar këtë situatë. Virgjëresha. Disa virgjëresh mund të bëhen viktime e komenteve apo lojrave të dikujt. Humori nuk do të jetë gjithnjë i përshtatshëm për ju dhe përpiqeni të shmangni persona të cilët ju bëjnë të ndiheni keq. Pjesa tjetër e ditës do t'ju sjellë tepër rezultate produktive. Peshorja. Mund të jeni në një hap të afërt me ëndrrën tuaj. Ka gjasa që të merrni një përgjigje pozitive ndaj një pyetje e cila varet nga ardhmja juaj. Ndërsa rekomandohet të caktoni disa qëllime ndaj vetes suaj dhe të përpiqeni maksimalisht për t'i realizuar ato. Akrepi. Kjo ditë e njëjtë do të jetë befasuese për ju. Ju mund të merrni një lajm lidhur me të ardhmen e martesës suaj. Do të kaloni në mbrëmje diçka të qetë duke ju përkushtuar plotësisht vetes në përpjekje për të gjetur dhe rehati psikologjike. Shigjetari. Disa shigjetarë rrezikojnë të humbasin një gest të veçantë nga sjellja e dikujt dhe kjo do të bëjë që mos t'i kuptoni ndjenjat e shfaqura nga kolegu ose kolegja juaj, apo miku dhe mika juaj. Çiftet e martuara rekomandohen që të sjellin më butë dashuri dhe gjysmën e tyre të zemrës. Britsjapi. Ekziston mundësia që personi me të cilin keni kaluar fëmijërinë apo keni patur dhe një marrëdhënie dashurie pasionante do të rikthehet. Pjesa tjetër e ditës premton të shkojë eksaktësisht siç e kishit planifikuar. Ka gjasa që të realizoni një projekt që keni nisur prej ditësh. Ujori. Nëse nuk do mund të kontrolloni emocionet, mund të përfshiheni në një situatë të vështirë. Përpiqeni që të paradaloni duke u shfaqur konfliktet apo thashëthemat. Ndërsa sa i takon punës, do të arrini rezultate tepër të mira. Peshqit. Kjo ditë do të kaloj pa ndonjë situatë veçantë, por merrni parasysh këshillat e personave të afërt, pasi mund të vinë mjaft ndihmë. Tregoni të qetë dhe të duruar në marrëdhënien tuaj të dashurisë duke shfaqur bisedat që mund t'ju çojnë drejt një konflikti.